Urban Vap me shtemi të gjithë mundohemi të gjejmë një vend për të freskuar, një vend i cili do të na ndihmonte të largojmë temperaturat e larta. Dhe kur jemi tek vendet, i pari që na bie ndërmend sa po të jemi në Prishtinë, definitivisht është pishina e Gërmisë. Pishina e Gërmisë e cila është hapur sot. Neve do tentojmë të realizojmë një lidhje të drejtë për drejtë me menaxherin e gjatë UKA, menaxherin e pishinës Gërmia, i cili po besoj është duke na dëgjuar për momentin, apo jo? Po, dëgjohemi. Zotri, në gjatë po të marrë lakmi për pamjen që po shohim nga këtu, juve sigurisht keni pasur një ditë vërtet bukur sot në hapjen e pishinës Gërmia. Po, sot me datën 26 qershor kemi bërë hapjen e pishinës Gërmis, do thotë sezonin veror për 2017. Dhe si ishte dita e parë? Sigurisht ka shumë njerëz të cilët për ditë të tëra na kanë shkruar, na kanë pyetur kur do të hapet Gërmia, çfarë ka të re, pse nuk po ndodh siç ka ndodhur zakonisht me 10 qershor. Juve tashmë keni pasur po besoj një numër të madh njerëzve, por shoh të gjitha ambrellat e mbushura, por shoh njerëz të cilët duan të futen në ujë. Po, realisht neve kemi pasur planet që me datën 12 qershor të hapim pishinën e Gërmisë, por për shkak të rreshtjeve atmosferike që kemi pasur ato ditë, na dashtë të marrim një vendim që për datën 26 qershor do të ditën e sotit të hapim pishinën e Gërmisë. Kështu ju, si që thate dhe ju, e shetni që pishina e Gërmisë është sot e stërnë bushur, ndoshta kjo ka ndodhë dhe për shkak të fejsës që ka qenë, janë sot njerëzit të pushim, kështu që i mirëpresim edhe ditëve tjera në këtë formë si kërsa që kanë ardhur. Gërmia ka marrë vërtet një pamje të bukur, s'paku kjo bindje po më jepet nga këto pamje që po na i sjell kamermani ynë. Por për të ardhur deri këtu juve keni kaluar në për një proces të renovimit për një periudhë goxha gjatë kohore, apo jo? Po tani Prishtina e Gërmisë ka bërë një renovim, kështu të themi, që ka qenë e thellë, thellësia ujë 4 metra gjysë. Tani në pishinën e Gërmisë kemi vetëm 1,90 m, kështu që i lusim qytetarët që lirisht mund të vinë të na vizitojnë sepse ka kaluar ai rreziku, si të them, që ka qenë thellësia 4 metra, 4.5 ashtu. Sigurisht shumë qytetarë kanë mirëpritur këtë lajm, por po besoj që ka pasur edhe nga të tjerët që ju ka pëlqyer të notojnë në thellësi të tilla deri në 4 metra, apo jo? Pa, për ata që njofin notin, nuk është edhe problem që të jesh ndoshta 4 metra, por për disa shtresa tjera, them kështu që nuk kanë njohuri shumë me notin, këtë renovim, si theme, kemi bërë për siguri qytetarëve këto Prishtinës dhe gjithë Kosovës. Qartë, zotri në gjatë, përveç që i është kushtuar një rëndësie madhe zvoglimit të thellësisë, gjë që është vërtet pozitive, me tekst të veçantë për prindrit të cilët janë më të shlirshëm kur e dinë që fëmijët e tyre po shkojnë që të freskohen në pishinën Gërmia. Më intereson të dinë ose i keni kushtuar rëndësi edhe pastërtisë së ujit, meqë jemi dëshmitar që në të kaluarën ka pasur goxha shumë ankesa sa i përket kësaj çështje. Po, si se që ka dhe me herët, neve kemi marrë një vendim që të shtymë pishinën e Gërmisë të hapet sot për shkak se të rejshurat që kanë qenë ashtu para 3 javë e kanë stërmbushur këto me ujtë turbët dhe kemi bërë shprasin e pishinës komplet. Na është dashë që të bëjmë pastrimin e pishinës prap komplet dhe kemi filluar rimbushen. Kështu që me gjitha kapacitetet që kemi pasur, jemi munduar për të përgaditur dhe ja kemi arritur qëllimit që sot me datën 26 të lëshojmë pishinën e Gërmisë për gjithë qytetarët e Prishtinës dhe të Kosovës. Po besoj që ky procesi i pastrimit, i mirëmbajtjes së ujit do të vazhdojë edhe më tutje, me që veç keni filluar një vit me gjëra të reja. Në mesin e gjërave të reja, nëse zgaboj, ka qenë edhe parkingu për vizitorët. Juve tashmë keni një parking i cili do të pranoj diku më shumë se 100 makina, nëse zgaboj, apo jo?
Po, këtu si që shifet para, realisht unë e shof, është parkingu, këtë parking realisht e ka reguluar Komuna e Prishtinës, por tani kemi hapsirë edhe për parkingjet makinave, kështu që i mirëpresim të gjithë qytetarët që të na vizitojnë. Të gjithë ata që do dani të vjeni në Gërmi, sigurisht është një shumë e caktuar të ola që do duhet të pagonin, apo jo? Po për moshat madhore, çmimi është 2 euro, ndërsa për fëmijë deri në moshën 12 vjeçë, çmimi i kem vetëm 1 euro. A do të ketë ndonjë kategori që do të ketë përjashtim në çështjen e pagesës? Po, i kemi disa kategori, këto invalidet e luftës, shoqatat invalidore, fëmijë të dëshmorëve që kanë kushte shumë të rënda ekonomike, jemi njerëz dhe i kuptojmë, apo kupton, nuk mund t'i kushtojmë, mos t'ia dhëmë atë drejtë që mos të shfrytëzojnë edhe ato këto hapësira të bukura që i ka Pishina Gërmisë që shihni edhe ju këto pamje televizive. Është vërtet e mrekullueshme, unë tani të doja shumë që t'isha atje. Po me që sot e kam të pamundur, do shta një ditë tjetër do vitë shonë nëse do të bëni ndoj përjashtim me mua. Deri me datën 31 gusht ju mirë presim, kur do që të keni mundësi, hapsir dhe mund të vinë edhe jo të ashpizoni, pse jo? Shumë falim derit, unë për ju falim shumë që në këtë ditë në cilën keni pasur shumë angazhime me që po e shohim nga pami që është një numër i madh i njerëzve të cilët e kanë shfrytzuar këtë ditë pushimin për të ardhur në hapjen e Gërmisë. Uroj që puna ju shkojë siç është më së miri dhe neve natyrisht do të shihemi në të tjera takime, në të tjera takime për të sjellur lajme të reja të bukura nga Pishina Gërmisë. Faleminderit shumë edhe nga ana juaj. Ju mirëpresim.